Lexim nga Apostulli I ditës. Letra e dytë drejtuar Timoteut, kapitulli 1, vargjet 3-9. Falenderoj Perëndin, të cilit I shërbej, sikurse edhe të parët e mi me ndërgjegje të kthjellët, se pa pushim të kujtoj në lutjet e mia natë e ditë, edhe se kur kujtoj lotët e tu, kam mall të shoh, që të mbusha me gëzim. Sepse sjell ndërmend besimin tënd pa hipokrizi që është tek ti, I cili qëndroi më parë te gjyshja jote Loida, edhe tek nëna jote Eunika, edhe jam I bindur se edhe tek ti. Për këtë shkak të kujtoj ty të gjallërosh përsëri dhuratën e Perëndis, e cila është tek ti me anë të vendit së duarve të mia mbi ty, sepse Perëndia s'na ka dhënë frym frike, po fuqie dhe dashurie e urtësie. Mos ki pra turp për dëshmin e Zotit ton, edhe për mua të burgosurin e ti, por vuaj bashk me mua për ungjillin, si pas fuqis së Perëndis, I cili na shpëtoj dhe na thiri me thirje të shenjt, jo si pas punëve tona, po si pas vendimit dhe hirit të ti, që na u dha në Krishtin Njësu që për para kove të përjetshme. Lexim nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 17, vargjet 14-23. Edhe kur erdhen ata tek turma, I erdhi pranë një njeri e I ra në gjunjë duke thënë: Zot, përdëlloj ti mbirë, sepse e zë sëmundja e tokës, edhe heq keq, sepse shumë herë bie në zjarr e shumë herë në ujë. E çova te nxënësit e tu, po nuk mundën ta shërojnë. Atëherë Jesu ju përgjigj dhe I tha: O brezi pa bez dhe I shturur, deri kur do të jem bashkë me ju? Deri kur do t'ju duroj ju? Sill mani mua atë këtu. Edhe Jesu e qortoi atë, edhe demoni doli nga ai, dhe djali u shërua që në atë çast. Atëherë nxënësit erdhën pranë Jesuit e thanë: Pse ne nuk mundëm ta nxirrnim atë? Edhe Jesu ju tha atyre: Për pa besim tuaj, sepse me të vërtet po ju them juve, në pa që I besim sa një kokër sinapi, do t'i thoni këti malit, shko së këtimi atje, edhe do të shkoj, edhe asgjë nuk do të jetë e pa mundur për ju. Dhe ky lloj nuk del veç se me lutje e me agjërim. Edhe ndërsa ata po silleshin për qark në Galile, Jesu ju tha atyre: I biri njeriu do të dorëzohet njerëzve, edhe do të avrasin atë, dhe të tretën ditë do të ngjallet, edhe atyre u erdhi tepër keq.